Në Fier ka nisur gara për drejtimin e degës së Partisë Demokratike të Shqipërisë, një proces që synon riorganizimin dhe forcimin e strukturave të opozitës në nivel lokal. Kandidatët përparaqesin vizionin dhe projektet e tyre për të rikthyer besimin e mbështetësve dhe për të rritur rolin e opozitës në jetën politike të qytetit. Në një intervistë për televizionin Apollon, një nga kandidatët, Gentian Koçi, shpalosi arsyet e kandidimit dhe prioritetet që synon të realizojë në krye të degës së Partisë Demokratike të Shqipërisë në Fier. Gentian Koçi është një nga emrat e kandidatëve për kryetar të Partisë Demokratike Dega Fier, i cili kandidon për të qenë në krye të këtij subjekti politik dhe për të rikthyer rezultatet pozitive të cilat i ka pas historikisht. Çfarë u garantoni ju demokratëve, Firak, për të sjellë gjithë përfshirje dhe ndryshim në strukturat e Partisë Demokratike? Përshëndetje Leso, patjetër demokratët duhet i garantoj që nëse do më besojnë drejtimin e Partisë Demokratike të Fier për 4 vjet të ardhshme, ju garantoj një gjithë përfshirje, një riformatim strukturash ku çdo demokrat do të ndihet vërtet i përfaqësuar. Një demokraci të brendshme që të gjithë demokratët, antarët, strukturat do jenë të lirë të shprehin fjalën e lirë të tyre, mendimin e lirë të tyre dhe patjetër të kenë mundësinë të kandidojnë për çdo lloj posti që Partia Demokratike e Degës Fierit do ketë në vazhdim dhe të ndihen pjesë e procesit, e sfidave të saj, e gjithçka që Partia Demokratike e Degës Fierit përfaqëson. Si do ta bashkoni ju Partinë Demokratike nga përçarjet e shumta të kohëve të fundit për të qenë një subjekt politik i fortë dhe garant për të ardhur në pushtet? Duke krijuar hapësira dhe edhe lishmëri për përfitimin e meritave sipas punës dhe sakrificave të bëra ndër vite të çdo antari dhe të çdo strukture të Partisë Demokratike. Të gjithë do të ftohen që të japin kontributin e tyre, sepse gjërat e mëdha dhe ndryshimet e mëdha bëhen kur jemi të gjithë bashkë. Asnjë vetëm politik nuk mund të arrijë dhe të bëjë asgjë sado që ta ketë dëshirën e madhe dhe ambicion e madhe. Politika bëhet me njerëzit dhe për njerëzit. Në Fier, Partia Demokratike ka humbur disa betejë elektorale. Fakti që ju pretendoni të zgjidheni në krye të Partisë Demokratike, çfarë do t'u sjell demokratëve dhe pse duhet besojnë ty? Siç e thash më parë, nëse do kemi të parën këtë demokracinë brenda Partisë Demokratike, ku gjithë secili do shprehë mendimin e tij, gjithë secili do jetë pjesë e partisë dhe strukturave demokratike i pa imponuar, por i zgjedhur me votë nga antarët e Partisë Demokratike. Dhe nëse ke një parti të tillë, të zgjedhur nga vetë antarësia e partisë, me struktura fikse dhe pozicionuara, ti ke një parti solide dhe funksionale. Dhe nga ky moment që ti ke një parti funksionale, arrin që të përfaqësosh edhe qytetarët Fierak drejtësisht siç ata meritojnë, duke qenë sa më pranë tyre dhe duke përfaqësuar në çdo hall dhe çdo problematikë që ata kanë. Nëse do të humbisni në garë, do të pranoni rezultatin dhe do të vazhdoni të punoni për bashkimin e demokratëve? Patjetër, këtë kam dhe një ftesë dhe kërkesë për gjithë kandidatët e tjerë të respektuar që do jenë pjesë e procesit, ku i ftoj që ne të gjithë të bashkohemi atit kandidati që demokratët do zgjedhin për të drejtuar këto 4 vite Partinë Demokratike të Degës Fierit. Braktisja, në thonjza e atit kryetari që do zgjidhet, nuk është dëm për kryetarin e ardhshëm, por është dëm për demokratët, për antarësinë dhe një braktisje e kontributit, e vlerave dhe e gjithë sakrificës që demokratët kanë bërë kaq vite në opozit, duke na besuar dhe duke na mbështetur momentet më të vështira që Partia Demokratike ka kaluar në jetë. Nëse do të fitoni dhe do të jeni kryetari i jashtëm i Partisë Demokratike Dega Fier, do të keni hapësira dhe mundësi për gjithë demokratët që sot mund të jenë përjashtuar ose vetë larguar? Pa diskutim, këtë thash. Pa diskutim. Kur shikon një parti që realisht funksionon dhe kur shikon një parti që është e mirë strukturuar dhe çdo seksion, çdo grup seksion, çdo sekretariat, gjithë strukturat e saj funksionojnë, patjetër që kjo ngjall besueshmëri. Dhe kur ti ngjall besueshmëri, ngjall shpresë tek qytetarët, pa diskutim që dëshira do të jetë e madhe
jo vetëm për antarët e Partisë Demokratike për dy bashkuar, por jam i sigurt dhe shumë qytetar që deri më sot mbas nuk janë marrë as me PD-n apo as me PS-n. Gjithkund ku njeriu shikon shpresë dhe besim, patjetër që i bashkohet. Do t'jeni vendosur ju, nëse do të bëni kryetari i Partisë Demokratike, për të kundërshtuar urdhrat që bien ndesh me interesat e demokratëve, qofshin ato nga kryesia apo nga deputetët e qarkut? Patjetër dhe s'ka asnjë diskutim. Jo unë, po çdo kryetar nuk të lejonte që kërkesat dhe drejtat e atyre që e kanë zgjedhur mos i përfaqësoj dhe mos i mbroj. Por nuk e shoh si problematik këtë pjesë, sepse s'kam parë kurrë qasje nga PDSH-ja apo nga strukturat që janë lart për të qenë kundër ideve dhe kundër të drejtave dhe ambicieve të Partisë Demokratike Degës Fjerit apo në gjithë rang kombëtar. Gjithashtu dhe nuk mendoj që ka një deputet qarkut apo të Fjerit që ka një dëshirë kundër dëshirës demokratëve dhe kundër kërkesave të demokratëve të Fjerit ose në gjithë Shqipërinë.